Përshëndetje dashur miq, të mirë se keni ardhur në koha për të folur. Unë jam Alidhja dhe sot do flasim për temën pse Zoti lejon dhimbje dhe vuajtje. Një pyetje kjo në fakt që jo rallëherë ja kemi bërë vetes. Vuajtja është një dhimbje e thellë shpirtërore apo fizike për një kohë të gjatë. Si vuajtje fizike merren dhimbjet e trupit dhe sëmundjet e llojeve të ndryshme që zgjasin për një kohë të gjatë. Por gjithashtu vuajtja është edhe emocionale. Ne vuajm kur kemi marrëdhënie të prishura me të tjerët. Shumë njerëz mund të mendojnë se kur bëhesh i krishterë apo ke një marrëdhënie me Zotin, dhimbjet dhe vuajtjet përfundojnë. Gjatë fillojnë të bëhen më të lehta, më besoni që shpesh herë janë përballur me konstatime të tilla nga njerëz të ndryshëm. Por ja që gjërat nuk funksionojnë kështu. Ne të gjithë përjetojmë mërzitje, lëndime, vuajtje, ankth dhe aq më shumë kur i besojmë një Zoti të gjallë, bëhet edhe më sfidues fakti që Zoti po lejon të ndodhë një situatë në jetën tënde dhe ti po sprovohesh. Me prova nga më të ndryshmet, nisur nga ato më të lehtat e deri tek barrat më të rënda. Lind pyetja, pse Zoti lejon dhimbje dhe vuajtje në botë? Pse vuajnë të krishterët? Për këto dhe shumë të tjera do diskutojmë sot në studio me Pastor Claudin. Përshëndetje Alivia. Përshëndetje Pastor. Kënaqësi jemi bashkëprap. Kënaqësi dhe për mua. Dhe me dy të ftuarit tan, Ledionin dhe Sarën. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se keni ardhur. Përshëndetje. Mund të bëni një prezantim të shkurtër tuaj që vetë teleshikuesit ju njohin pak më mirë? Po Sara? Atëherë unë quhem Sara, jam nga Elbasani, jam pjesë e bashkisë së krishterë Elbasan dhe për momentin jam studente e vitit të tretë. Mirë se erdha. Mirë se u gjeta. Përshëndetje, unë quhem Ledion, jam me origjinë nga Skrapari, kam mbaruar shkollën e lartë në Akademinë e Arteve për Muzikë. Aktualisht jam në Kishën e Perëndisë Tiranë dhe shërbej në grupin e lavdrim adhurimit. Mirë se erdha. Pastor, sot do të flasim pse Zoti lejon dhimbje dhe vuajtje. Në fakt është një temë mjaft delikate, por nuk mund të rrinim pa diskutuar disa gjëra. Po, në fakt, ashtu siç e tha aty, është me vërtet temë delikate, sepse në një farë mënyrë jemi të gjithë pjesë e dhimbjeve edhe vuajtjeve në këtë jetë. Dhe automatikisht, deshëm s'deshëm ne mund ta kemi qenë nëpërmend, si ka mundësi që Zoti lejon këto gjëra? Edhe duke qenë pastori një kishe, më bën shumë shpesh këtë pyetje. Pastor, pse lejo Zoti pandeminë, pse lejo Zoti vujtjen, pse lejo Zoti të vdesin ky apo ai, edhe t'ju them sinqerisht, shpesh herë them nuk e di. Unë nuk kam një përgjigje. Nuk kam një përgjigje pse. Por di diçka që edhe mund ta diskutojmë shumë mirë bashkë, kështu që sa më afër Zotit të rrim, aq më shumë e kuptojmë vërtetën. Për çdo gjë. Por është një temë interesante. Do ta zgjedhojmë këtë edhe më gjatë në programin tonë sot, edhe pikërisht për këtë do flasim. Në fakt programi jonë është një program për të rinj dhe duket si një temë shumë e rëndë kjo. Por edhe të rinj vuajnë, kanë dhimbje, madje nuk e dim jetës të tjerëve. Po do doja si fillim të pyesja juve, nëse ju ka ndodhur dhe juve si mua që shpesh herë më thon, Alivia, nëse ty Zoti të do dhe ti je krishter, atëherë pse Zoti po lejon që ti të kalosh këtë dhimbje, këtë vuajtje? Të ka ndodhur dhe ty Sara? Duke qenë që nëse të rinë jemi të rrethuar me miq, me shok, kudo, edhe më ka ndodhur dhe jo vetëm jashtë kishe, pra shok nga shkolla apo nga rrethi shoqëror, por edhe brenda në kishë, më ka ndodhur shumë e raste me persona që ndoshta sapo janë bërë pjesë e besimit apo që besojnë, por besimi i tyre nuk është shumë i fortë, edhe shpeshherë më kanë pyetur që qoftë edhe pyetje, qoftë Zoti do ishte i mirë, apo nëse ti beson ka shumë te Zoti, apo nëse edhe unë besoj ka shumë te Zoti, pse po na ndodhin këto gjëra, apo se Zoti ka lejuar këtë gjë në jetën time. Edhe është një sfidë, personalisht për mua ka qenë sepse është deri diku një pyetje e vështirë kur dikush përballet me këtë gjë, që nëse ti beson te Zoti, pse Zoti ka lejuar këtë gjë në jetën tënde, apo në jetën time. Edhe duhet të urtësi nga Perëndia që ti të përgjigjesh një personi kur të pyet për këtë gjë. E vërtetë, e vërtetë. Po, Ledja? Personalisht edhe mua më ka ndodhur lëndime dhe kam nga njerëz të ndryshëm edhe kam thënë, o Zot, pse ti e lejon këtë gjë nga një person i afërt? Pse unë duhet të lëndohem? Por kam kuptuar nga Perëndia që kjo është për ndërtimin tim, që unë të rritem akoma dhe më shumë në Zotin, që ta njoh akoma dhe më shumë Zotin. Por më ka ndodhur edhe gjëra të ndryshme, për shembull kur kam humbur për shembull miqtë më të afërt, do të them që jam larguar edhe tham i kam thënë Zotit, o Zot, pse ke lejuar këtë gjë?
por Zoti doj që unë të kaloj në një stat tjetër, ashtu si shtot edhe Biblia, nga lavdia në lavdi. Ashtu është, shumë e vërtet në fakt. Mirë, a ju ka ndodhur të pyesni ndonjëherë veten dhe Sara e përmendi pak më parë që nëse Zoti është Zoti dashurisë, Zoti i drejtësisë, po pse në këtë botë këto të dyja më shumë ekzistojnë si koncepte sesa një realitet për cilin ne jetojmë, pasi do ta pranojmë që në shumicën e rasteve përballemi edhe me pabarazi. Të ka ndodhur të mendosh, të aludosh me veten apo edhe me Zotin lidhje me këtë? Dikur rreth moshës 18 vjeçare që un kam bërë dhe lutjen e shpëtimit, pra që fillova të kisha një marrëdhënie të vërtetë me Zotin, pavarësisht që un jam rritur në kishë. Rreth asaj moshe kam pas edhe shumë pyetje rreth jetës, rreth gjërave që më rrethonin, rreth besimit. Edhe një nga pyetjet që mua gjithmonë ka munduar edhe më ka shqetësuar më shumë ka qenë që okay, un do besoj tek Zoti, por ka shumë gjëra në këtë botë që nuk shkojnë. Edhe ka shumë gjëra që mua nuk më bëjnë sens, apo shumë gjëra që mua nuk më pëlqejnë. Edhe kjo ka qenë një nga pyetjet më sfiduese për mua, që okay, Zoti ekziston, edhe Bibla thot këto gjëra, por atëherë pse bota që ne jetojmë është kaq e rënd, ka kaq shumë gjëra që mua nuk më pëlqejnë edhe shumë njerëz, pra njerëzimin e shqetësojnë. Por mendoj që, domethënë, edhe këtë pyetje, nëse ne fillojmë edhe futemi më thellë në fjalën e Perëndisë, mendoj që Zoti pak nga pak fillon edhe na zbulon shumë gjëra rreth këtyre pyetjeve, që nuk shqetësojnë vetëm njerëzimin, por edhe të krishterët. Edhe kjo ka qenë deri diku ajo faza e jetësime që un kisha shumë pyetje rreth kësaj teme. E kuptoj. Po lexojmë po ti? Po sigurisht në këtë botë që ne rrethohemi, Bibla thotë që mëkati është dhe ne do të kemi mundime, por Jezusi e mundi botën. Ne do të kemi shtrëngime në këtë botë, por Perëndia e mundi dhe dashuria e tij triumfon mbi gjithçka. Ashtu siç thuhet edhe te Romakët që kush do të na ndajë nga dashuria e Perëndisë? Pikëllimi, angushtica, vuajtja, ta vdekja, jeta, askush nuk mund të na ndajë nga dashuria e Perëndisë. Pra, edhe në këto momente që neve jemi mund të kemi pikëllime të ndryshme, vuajtje, por ne duhet të marrim forcë dhe duhet të ecim përpara me Zotin. Ashtu është e vërtet. Në fakt, pastor, nëse mund të ndalemi pak më shumë, si mund ta kuptojmë këtë që nëse ka një Zot të drejtë dhe të barabartë me të tjerët në botën ku përreth ka shumë padrejtësi? Në fakt, që nga pyetja se ne i drejtojmë, pra nuk është se kemi shpikni këtë pyetje, këtë një gjojmë rëndomë, të se bajmë vetë këtë pyetje, nëse Zoti është i drejtë. Mendoj këtu ka një gabim tek zemra e njerëzit, tek mënyra se si ne i shohim gjërat. Zoti është i drejtë. Zoti është i dashur. Nuk është nëse, pra Perëndia nuk ndryshon dashurinë e vet, nuk ndryshon në drejtsinë e tij. Edhe është vëllai përmendi diçka, domethënë po të Romakët thotë të gjithë ranë edhe u privuan nga lavdia e Perëndisë. Aty ishte një ndarje, edhe nuk duhet të marrë diçka që ne kemi një zgjedhje të lirë. Përderisa kemi një zgjedhje të lirë, Zoti na jep mundësi ne vetë ne njerëzve për të vendosur çfarë do të bëjmë me jetën tonë. Por Perëndia nuk ndryshon dashurinë e vet. Nuk kena pse vëmë dyshim, duke thënë nëse Zoti është i drejtë, pse lejon padrejtësinë? Nëse Zoti është i dashur, pse lejon urrejtjen? Nëse Zoti është i pasur, pse lejon varfërinë? Edhe bëmë vure, nuk thjesht hekum fjalën nëse Zoti është i drejtë, Zoti është i dashur, Zoti ka me bullek, është vërtet ose është i mirë. Kjo është parimi i Biblës, kjo është si Bibla na prezanton Perëndin, kjo është si Zoti na prezanton ne, por ne fokusohemi shumë pastaj tek këto tjerat. Pse kjo ndodh? Edhe njohim më shumë këtë anën negative të jetës tonë. Njohim më shumë pasojën, por nuk është pasojë e mirësisë së Zotit, as nuk është pasojë e dashurisë së Zotit, pse ka urrëti. Nuk është as pasojë e bollëkut Perëndis, mirësisë së Zotit, pse ka varfëri. Është pasojë e atij mëkatit që vllai përmendi, që Bibla na përmend shumë qartë, është pasojë e zgjedhjeve tona si njerëz. Ne si tri, domthonë, që më që po flasim për tri, zakonisht tri janë shumë impulsiv. Edhe shpeshherë marrin vendime tak fakt, domthonë, pa menduar më gjatë, pa lënë Zotin më bë pjesë e jetës tonë, pa lënë Zotin më bë pjesë e qëllimeve që ne kemi. Kështu që mendoj që duhet me pa gjëra të këtë kanë vështrim. Zoti është i drejtë. Atëherë ka diçka këtu që nuk shkon. Dhe nëse shohim këtë mënyrë, do afrohemi drejt një përgjigje për jetën tonë, drejt një qëllimi të ri për jetën tonë. Edhe Zoti e ka një qëllim, absolutisht e ka një qëllim, pse lejohen për mundohet të gjana. Shumë e vërtet në fakt.
Mirë, a ju ka ndodhur juve apo të keni parë njerëz të tjerë përreth jush që mendojnë që mbase është më mirë të mos besosh fare në ekzistencën e Zotit, sesa të besosh që ka një Zot edhe që lejon të ndodhi një X vuajtje. Për shembull, më vjen ndërmend një ndërmiqtë e mi të afërt, është edhe ka zgjedhur dhjetë ateist, domethënë është ka qenë rënd situata sepse nuk doshit besoj që ka një Zot edhe që ka shkaktuar një situatë aq të rënd në jetën e tij. Dhe këtu mund përmendim dhe raste kur për shembull një njeri mund të mbasi një prind, mund të mbasi një vllah, një motër dhe ka vuajtje nga më të lehtat, nëse mund t'i quaj kështu, deri në vuajtje më të rënda. Edhe a ju ka ndodhur juve të mendoni ndonjëherë këtë gjë, nisur nga një eksperiencë personale konkrete, Sara? Personalisht nuk ka ndodhur në një situatë, le të themi, shumë e rëndë një tentime që unë përballesha me këtë idenë që nëse Zoti ekziston ose jo, por kam qenë e rrethuar me persona që janë ateist, duke qenë që edhe në shkollë vazhdoj për shkenca sociale edhe jam përballur me shumë persona edhe në klasë apo edhe në klasët paralele që janë ateist për shumë fort në atë që besojnë. Edhe po, kur kam diskutuar me këto individ që cila është arsye pse ti nuk beson tek Zoti, apo pse ke je kaq kundra besimit apo besimeve të tjera, dhe një nga gjërat kryesore ka qenë nëse Zoti ekziston, pse i ka lejuar të ndodhin kaq shumë gjëra të këqija në jetën time? Apo nëse Zoti ekziston, pse unë jam kaq i palumtur? Edhe një nga le të themi shkaqet kryesore kjo ka qenë, edhe gjithmonë kam pyetur veten që do të ketë diçka këtu që lidhet me ateizmin edhe me këtë pyetje që njerëzit kanë. Po Ledion, si mendon? Edhe mua personalisht nuk është se më ka ndodhur diçka shumë e rëndë në familjen time, por ka dhe gjëra të tjera të cilat do të thonë neve si njerëz nuk quhen të mëdhaja shumë, por për shembull kur unë humba shkollën e lartë për të konkuruar për një pikë, unë i thash Zotit, o Zot, pse ti lejove që unë të humbas? Por Zoti kishte një plan që unë të rritesha, ta njohësh, ta njihja Zotin më shumë se sa që kisha njohur më përpara, dhe që të lidhesh me atë, të kisha një marrëdhënie me Zotin personalisht, sepse ndonjëherë kërkojmë gjëra shumë të mëdha, por neve ngelemi bosh, do të thonë, nuk i marrim ato gjëra që neve kërkojmë personalisht. Pra Zoti do që neve ta njohim atë personalisht. Ai Zoti na jep shumë gjëra të mëdha neve, por neve duhet ta kërkojmë atë në radhë të parë. Pastaj kam njohur dhe miq të cilët kanë humbur prindin e tyre dhe kanë thënë pse o Zot, pse Zoti e lejoi këtë gjë. Por ne nuk e dim sepse Zoti ka një plan për shokun tim ose shoqin tim që ka humbur prindin ose të afërmin e dashur. Ashtu është, edhe në fakt pastor duket sikur me të vërtet nuk ka një përgjigje kundrejt kësaj, nëse do ta merrja edhe nga shembuj konkret nga jeta ime, duke qenë se të ftuarit nuk përmendin diçka specifike, për shembull, unë jam pritur pa babin, edhe gjithmonë kur kam qenë e vogël, nuk e njihja shumë Zotin edhe pyesja, po mirë, si ka mundësi, domethënë, çfarë mund të dalë diçka e mirë nga kjo gjë që unë mos të kem një nga prindrit, edhe që mami më të kaloj sfida dhe vuajtje të mëdha për të rritur dy fëmijë e vetme, edhe kam pyetur shumë herë veten, edhe ndonjëherë them, a ka përgjigje për këtë? Po. Tani mendoj që një përgjigje shumë e mirë edhe për atë ateistin është që përderisa nuk njeh Zotin, njeh të mirën edhe të keqen. Paktën, pa ka aftësinë e dallimit të një gjëje që quhen po kjo është e mirë, edhe fëmijët e vegjël dallojnë që kjo është e mirë dhe kjo është e keqe. Ose e shishme edhe idh, apo e bardh apo e zezë, ose me dritë apo errësirë. Pra njerëzit nuk po fusim Zotin fare këto, arrin me bëjnë një dallim në mes të mirës edhe të keqes. E njëjta gjë është edhe nga ana frymërore, sepse nuk është thjesht ajo fizike, pra ti ke përjetu atë lëndimin, mungesën e një prindit. Unë kam një mikun të më ngushtë në Shkodër që ka humbur një aksident gjithë familjen edhe ka me të vetëm. Edhe ka ardhë direkt të kun duke thënë pse Zoti, edhe zdu me besu ma të Zoti. Edhe unë atëherë ku do besojmë? Do besojmë tek ajo e keqa që ka nëllë, atë e dina që ka nëllë. Pra ne shofim errësirën, momentali shofim atë të keqen, errësirën, mungesën, shofim zbrastësinë.
Por kjo është plani pastaj, nëse kalojmë në anën firmërore, plani i të ligut, plani i djallit. Sepse atëherë mund të vim me shumë pyetje, me që Zoti filloi që nga fillimi, nga Adami me Evën, pse e lejoi me në mëkatin. Atëherë mund të thënë edhe më mbrapa, pse lejoi angjëllin me ra nga lavdia, edhe sot është Luciferi, sot është djalli, pra bo me fillu si njerëz me shumë pse. Dimensioni i Perëndisë është aq i madh sa ne nuk e arrim dot, vetëm kur të jemi një ditë ballë për ballë me të, nëse do e njohim Jezusin personalisht, mund të jemi ballë për ballë me të, do kuptojmë lavdinë e tij të vërtetë. Por sot me që jemi këtu në tokë, ajo që na jepet është një zgjedhje e lirë, edhe aftësia për të dalluar çfarë është e mirë dhe e keqe. Edhe nëse je në Zotin, ke frymën e Perëndisë, e dallon edhe në frymë këtë gjë. Por kur nuk e ke Perëndinë, vin me këto pyetje si ka mundësi, pse, edhe dallojmë vetëm këto gjërat e jashtme që unë përmenda më përpara. Por pikërisht edhe aty, nëse ka një errësirë, errësira nuk mund të marrin përgjigje me errësirë. Duhet për të nxjerrë një llamp për të ndriçuar gjërat. Nëse ka një diçka të keqe, duhet për ta mund jo me të keqen, por për diçka të mirë. Domthon zakonisht vin në këtë mënyrë, edhe Bibla na flet mundet të keqen me të mirë, jo me të keqe, jo me urrejtje. Edhe fjala Perëndisë thot shumë qartë që çdo gjë e mirë vjen nga Ati i dritave, nga Perëndia. Asnjë gjë e keqe s'vjen nga Zoti. Njerëzit mendojnë sepse fjalës pse e lejoi, pastaj në mendjen tonë djalli na rën dhe thojmë Zoti e bani pastaj këtë gjë. Ëh, pra shikoni sa thellë fillon djalli duke punuar me mendjet e njerëzve. Kështu që edhe ai ateisti nuk njeh Zotin, por njeh bardhën e zezën e dritën edhe errësirën, edhe jam i sigurt që nëse do ta fusim një ateist apo kush do të qoftë në një llom plot me errësirë, gjaja e parë që do t'i shkojnë me shkuash çelësi për me nesër dritën. Edhe këtë duhet me mendu ne. Çfarë është diçka që na ndriçon jetën tonë? Diçka që na jep kuptim, na jep kuptimin e jetës, pra na jep një kuptim për me jetu, edhe sikur të jem vetëm, edhe sikur të kem humbë gjithë familjen, edhe sikur jem në vujtje në trupin tim, apo në një smunjet pashërushme, duhet të ketë një kuptim nga Perëndia, dhe Perëndia ka një kuptim për jetën tonë, edhe vjen me dashuri, vjen me hirë, edhe apostoli Paul kishte problemet e veta, edhe thot një vend në Bibel, thot që a kishte si një gjem në gamin e ti, edhe që s'po e hishte dot, a thot e kam këtë gjem, thot që s'po e heq dot, po e tha me fjalë të thjeshta, po më poshtë, por hiri i Zotit më mjafton. Edhe njerëzit nuk e njohin hirin e Zotit, duke mos njohë dashurinë, duke mos njohë dritën, duke mos njohë burimin e mirësisë, fokusohesh vetëm tek vujtja, tek e keqja. Edhe normalisht një person thotë, ku është Zoti, ku është Zoti. Edhe na kena nevojë pikërisht me mënu këtë gjë pastaj. Vjen disa momente ku njeriu dorëzohet totalisht, edhe bën gjuj edhe thotë, tani s'mundem më. Zakonisht ndodh që në këto momente unë kam dhënë dëshminë time disa herë në këtë studio. Ku kam arrit deri në atë pikën për të vra veten, pra për të bërë vetvrasje, edhe në atë moment aty kam thënë sot, nëse pra keni parasysh, pra vim nëse qenie të dobta, vim e them nëse ti je, nëse je i mirë, imagjinoni pak po ti ishe sot i keq. A do isha sot këtu? Jo. Imagjinoni pak po ti ishe Perëndia i keq. Sa shumë gjane do të kishin ndodhur, edhe a do të ishim sot këtu? Jo. Por Perëndia sa është i mirë, ai vazhdon duke na dashur ne, duke na shpëtuar ne, duke kujdes për ne. Kështu që nuk është një pyetje pa përgjigje. Por përgjigja vjen në një kënd shumë të gjanë, sepse mirësia e Zotit është më e madhe se sa të gjitha ligat e kësaj bote. Por ajo që ne shohim si njerëz zbukatar janë këto të tjera. Këto na duken më të mëdha. Që edhe përgjigja që na dhat në fakt ishte me të vërtetë përgjigje e mirë dhe e saktë. Edhe kuptueshme. Në fakt e lidhur dhe me këtë që ju ndat, me të vërtet mbase në këto vuajtje që ne kalojmë, në ato që ndave që ndat ju apo në ato që ndava unë, apo në gjërat që neve po kalojmë sot, kuptojmë se sa i fortë është Zoti dhe me vërtet që mund të marrë lavdi vërtet nga ajo gjë. Me vërtet i mund të pyesësh veten që pse Zoti lejoi këtë gjë të ndodhi, por ja që unë shikoj sot që Zoti më ka ndihmuar shumë. Me të vërtetë unë kam pasur mbas një print fizik, por kam pasur një art shpirtëror i cili më ka rritur edhe më ka ndihmuar familjen time. Dhe po të shikosh jo vetëm gjërat e këqija që Zoti djalli apo gjërat e këqija që ndodhin në jetën tënde, po të fokusohesh pak edhe tek gjërat e mira që Zoti ka bërë për ty, arrin të shikosh me të vërtetë ai ka një lavdi të skajshme dhe një fuqi që mund ta ndryshojë jetën tënde.
E në fakt, kur po kalon një situatë vështirë, dhe mos tani që jemi dhe të krishterë, më ka rastisur shpesh herë që të më drejtoj një thënje, që Alivia, me të vërtet, Zoti, ndihet keq kur ti po kalon një lëndim apo diçka specifike, por mbase ti duhet kalosh në këto prova, në këto vështirësi, që të fitosh urtësi dhe të rritesh më shumë. Po juve, Sara, të ka ndodhur ndonjëherë diçka dhe nëse mund të ndash diçka specifike në lidhje me këtë? Atëherë, si të thash dhe më përpara, dikur rreth moshës 18 vjeçare që u shpëtova, Zoti filloi të më shfaqej në shumë mënyra. Dhe duke qenë që unë kam pas shumë vështirësi, derisa unë u shpëtova dhe arrita të kisha një marrëdhënie me Zotin, çuditërisht, në momentin që unë u shpëtova, filluan edhe të ndodhin shumë situata të pakëndshme në jetën time, apo shumë situata që unë fillova edhe të thoja që shiko, tani që unë u bëra e krishterë, filluan të ndodhin gjithë këto gjëra, ose pse Zoti po lejon këto gjëra në jetën time të ndodhin. Edhe fillova deri diku nuk ndihesha mirë për këtë gjë. Sepse thoya, shiko, unë tani u shpëtova, tani kam filluar i shërbej Zotit. Edhe pse gjithë këto gjëra po ndodhin në jetën time. Dhe kam pas shumë persona rrotull vetestime që kanë qenë më të pjeku në besim edhe më kanë folur dhe më kanë treguar që nuk je personi i parë që këto gjëra janë duke ndodhur. Dhe edhe pse këto gjëra po të ndodhin, nuk është Zoti ai që po i shkakton këto gjëra në jetën tënde, por Zoti do t'i përdorë këto gjëra për një gjë më të mirë në të ardhmen. Edhe koha ka treguar që mbas gjithë këtyre situatave jo të mira, le të themi, Zoti ka nxjerrë diçka të mirë nga kjo gjë. Edhe Zoti më ka treguar diçka me çdo situatë që mua më ka ndodhur. Edhe tani që i mendoj gjithë të situata që më ka ndodhur, më ka bërë më të fortë në besim, më të pjekur, por edhe më ka treguar shumë gjëra që, pra, që një njeri të arrijë në një destinacion duhet të ndjeki një rrugë për këtë gjë. Po, kjo rrugë ka dhe vështirësi, ka dhe situata që na ndodhin që ne nuk na pëlqejnë. Pra, unë më ka ndodhur raste që jam lutur Zotit edhe kam thënë, Zot, lutem më bë këtë lloj personi, apo më bë këtë lloj personi që ti do që unë të jem. Por që ne të shkojmë në atë destinacion që ne i lutemi Zotit, mendoj që duhet kalojmë disa sprova dhe disa vështirësi për këtë gjë. Edhe këtë zbulesë mua më ka shfaqur Zoti gjatë gjithë kësaj kohe. Po, le dion, si më da. Personalisht, unë punoja, do më thonë, diku edhe aty më hoqën nga puna. Po kaloja shumë mirë edhe po i thosha Zotit, përse o Zot pronari, do më shefi, mua më hoqën nga puna. Edhe atëherë Zoti po më thoshte që unë do t'jap diçka akoma edhe më të mirë ty. Sepse ndonjëherë neve mendojmë me mendjen tonë njerëzore që pse Zoti e bën këtë gjë ose po nuk e bën Zoti, thjesht ai e lejon që neve të vemi në një stad tjetër, për gjithmonë të jetë për lavdin e Perëndis, sepse Zoti do që të lavdërohet, të marrë ai lavdi, jo ne njerëzit. Sepse ne një, si njerëz mendojmë me konceptet të kufizuar, por Zoti ka një plan më të madh, ashtu siç edhe fjala e Perëndis thotë që rrugët e tua, thotë Zoti, nuk janë rrugët e mia dhe mendimet e mia nuk janë mendimet e tua. Pra Zoti ka një plan të përsosur për gjithë secilin prej nesh. Pavarësisht se neve mund të shkojmë për shembull në një punë tjetër, Zoti ka një plan sepse do që njerëzit të marrin fjalën e Perëndis, që edhe ata atje ku neve mund të punojmë të shpëtohen. Pra mua do të thonë, u kam punuar në shumë vende të ndryshme sepse Zoti do që fjala e tij të prapet kudo. Shumë e vërtet në fakt. Ne dhe na është dhe një shembull i madh që është Jezus Krishti dhe thuhet në Bibël se ai u sprovua në të gjitha njësoj si ne. Juve si mendoni në shërbimin e tij këtu në tokë, a u sprovua Jezusi, a pati vuajtje, dhimbje, ankth? Po le dian. Sigurisht që po, ai pati ankth. Madje në Bibël thuhet që Jezusi edhe i qau. Ai ishte 100% njeri dhe 100% perëndi. Pra, Jezusi është Zoti ynë i përsosur i cili do pati ankthe të ndryshme edhe ai mori gjithë mëkatin ton në kryq dhe tha Perëndi, Perëndi, pse më ke braktisur? Gjithë mëkati i njerëzimit kaloi mbi Jezusin. Dhe kjo që e vuajtja më e madhe, por Zoti do të thonë nuk nga dashuria e madhe që pati për ne, ai nuk e kujtoi dhimbjen e tij, por tha që u krye. Ja, vërtet, vërtet. Vetëm për ne e bani gjithë Për këtë ne. sakrificë, po. Shumë vërtet. Po, Sara?
Nëse lexojmë Bibël, pra të të katër ungjin, ne shikojmë që çdo lloj le të themi situata apo çdo lloj gjëje që Jezusi kaloi shpjegohet me shumë detaje. Edhe unë nuk mendoj që kjo gjë është rastësi. Edhe nëse ne lexojmë fjalën e Zotit, ne shikojmë që Jezus Krishti vuajti, kaloi mërzi, dhimbje ashtu siç edhe legjionin që madje ai dhe qau. Edhe unë kur lexoj ato eksperienca që Jezus i kaloi, unë gjej dhe veten time aty. Edhe është gjë shumë e bukur kur Zoti që ti beson është një Zot që është edhe miku jot. Edhe ti e di që i ka kaluar edhe ato gjëra që edhe ti ke vështirësi, apo ti ndjen vështirësi, apo i ke kaluar. Edhe nuk mendoj që ka gjë më të bukur se sa kjo, që ti të kesh një Zot që ai kaloi çdo gjë ashtu siç unë apo dhe njerëzit e tjerë kaluan. Okay. Është një gjë shumë, po, diçka shumë e veçantë. Sepse në terma njerëzor ne mendojmë që Zoti patjetër që është i gjithkushtetshëm, i gjithlavdishëm edhe, por ai ishte edhe i prekshëm. Ishte edhe i prekshëm, dhe kjo është e veçanta e Jezus Krishtit. Do kishte një mënyrë më të mirë se si Jezusi mund ta tregonte atë dashurinë e madhe për ne. Domthonë ishte për ne njerëzit, po të mos nolte kjo, do të thoshim, apo Perëndia është në frën, domthonë se ka bërë provë apo edin, por Jezusi i provoi të gjitha, dhe kështu që shumë mirë nëse je në dhimbje sot, Jezusi ka provu dhimbjen. Nëse je në pikëllim, Jezusi ka provu pikëllimin, braktisin. Edhe pat një moment në Bibël kur Jezusi u braktis edhe nga ati, për shkak të mëkateve tona, që i mori, i mbarti mi veten e vet. Pra pat një shputje me Perëndin. Edhe imagjinoni pak, domethënë ti braktisesh nga gjithkush, një person i më i shtatë, ai provovi edhe këtë gjë. Edhe kështu që lavdi Jezusit për këtë, për shkakun e tij, ne sot munda me gjetë mushllim edhe hir. Shumë vërtet, në fakt ai përjetoi të gjitha llojet e vuajtjeve, edhe vuajtjen kur e braktisën edhe miqtë e tij kur e mohuan, edhe vuajtje fizike, dhimbje fizike me gjithë me kryqëzimin, kështu që me vërtet kemi një Perëndi shumë mbull. Tamam, në kuptimin e plotë të fjalës. Në fakt në botën rreth e qark shohim probleme nga më të ndryshmet, apo nga më të rëndat. Dhe jo vetëm kaq, por dhe i kërkojmë Zotit të vendosë dorën e tij në plagën tonë. E nisur nga kjo, po më vjen ndërmend një rast nga Bibla tek e 2 Korintasve 12, ku apostulli Paul thotë që ti kërkoj Perëndis ti heq një gjëm në mishin e tij. Por Zoti përgjigjet duke thënë: "Hiri im është i mjaftueshëm për ju, sepse fuqia ime është e përsosur në dobësi." Po juve, a keni përjetuar një gjëm në mish? Pastor Klodina e përmendi pak më lart, por nëse mund të flasim pak më konkretisht tashmë, po Sara? Jo si të palit. Po, edhe unë, ashtu si pali, kam pasur, le të themi, një gjëm në mish. Dhe ashtu si sot edhe pali tek Korintasve, që kjo gjë mua më afroi më shumë me Perëndin. Edhe unë aty kuptova se sa i madh është hiri i Zotit mbi jetën time. Sepse me këtë situatë që më ndodhi, unë kuptova që ne si njerëz jemi qenie shumë të dobta. Edhe pa hirin e Perëndisë, edhe pa Krishtin që ne na forcon, neve nuk mund t'ja dalim. Edhe në këtë situatë konkrete që mua më ndodhi, unë kuptova që hiri i Perëndisë është ai që mua më mjaftonte. Edhe unë nuk kisha nevojë që të përpiqesha me forcat e mia personale, apo nuk kisha nevojë që sepse ne si njerëz ndonjëherë kemi atë le të themi që të tregojmë të fortë, të tregojmë sikur nuk kemi asgjë, apo neve mund t'ja dalim, mund t'i përballojmë. Po edhe në situata le të themi të vështira, Zoti neve na tregon që ai duhet ngrihet edhe ne, pra ai të lartësohet edhe ne të dimë që me hirin e tij ne mund t'ja dalim. Edhe kjo situatë mua më ka shërbyer për diçka tani që e mendoj. Edhe pse ndoshta në atë moment që isha mund të ndjesha po në vështirësi apo shumë keq. Po Ledion, po ti si e kupton këtë gjëmbi në mish, apo atë ka rastisur ty në ndonjë rast specifik të jetës tënde që ke pasur një gjëmbi në mish ashtu si pali? Po, sigurisht edhe unë kam pasur një gjëmbi në mish, por Zoti më njerë, do më thëmë, më ka thënë që më ka folur për brënda të zemërsime që unë të dua, Ledion, ti e birim i dashër, unë të kam dhënë jetën për ty, dhe dashuria ime për ty nuk do të shteroj asnjëherë. Me njerë, do më thonë, nga kjo gjë, do më thonë, nuk ka marrë zëmër, ka marrë forcë, edhe jam lutur akoma dhe më shumë Zotit, edhe kam ndier atë prezencën e Perëndisë që më ka mbuluar,
ashtu siç ka mbuluar të gjithë profetët, ashtu siç ka mbuluar të gjithë të krishterët, domethënë me prezencën e frymës së shenjtë. Pra gjithë dashuria e Perëndisë është derdhur mbi mua dhe mirë, domethënë kam jam gëzuar, jam gazëllyer, domethënë dhe nuk e kam kujtuar më atë gjëmbin e mish, sepse fjala e Perëndisë thotë që unë nuk e mbaj më mëkatin tënd. Unë haroj sepse gjaku im thotë Jezusi të pastron, të lan. Edhe kjo gjë është për mua personalisht, më ndjej shumë paqe nga Perëndia, shumë gëzim dhe nuk mbaj mend gjërat e kaluara që kanë ndodhur, sepse ato kanë ikur. Ja, unë kam bërë diçka të re, thotë. Pastor Klodi, do të ja që të ndaleshim pak specifikisht, çfarë është një gjëmë në mishë? Nuk të ketë shumë gata që puna shikojnë dhe nuk e kuptojnë dhe duke qënë se nuk përmëndëm një rast të caktuar të një gjëmbi në mishë në jetën tonë, çfarë është? Së nuk bëhet fjallë, sa me sharu, nuk bëhet fjallë për një gjëmë lullet apo diçka të tjilë. Apo se i pale për men, si diçka që ti e ke edhe të ngacmon vazhdimisht, mund tjetë një dopsia jote, një vujtje, një smunje, një dhimbje, apo diçka tjetër që me të vërtet të manë, është një peshë tërhekse, dhe por shpeshherë ne njerëzit manë, i kemi këto, rëndomt, dhe kur bëjmë fjallë që jemi, sidomos kur bëjmë fjallë që bëjmë të krishterë, më otar përmendë i sa, po pranova Krishtin, ishte gjithka mirë, pastaj në fillon duke më nëllë gjanët, apo ja? Edhe pse po nëllin këto gjanët. Në fakt, pikërisht një atëherë, djallin asumën më shumë, edhe nga njerë Zoti lejon këto gjana për me nëllë, sepse na jemi të dobet, largohemi fare kullaj noshta nga Perëndia, edhe Zoti e din që është më mirë që Klodi, po më shamull veten time, me pas këtë gjanë jetën e vetë, sepse mund kujtohet me që po përmendë fjala gjëmpë, edhe ashtu jo pëse pali përmendë gjëmpë, në ashtu pësa e të ngacmonë gjithmonë, pra sa e shkel, ose kur nërshën, e gjithmonë të pizkonë, ashtu aty nuk e hek dhëtë. Gjithë kemi ba provë kur në ngullë diçka në kam, apo në dorë, edhe o, është një turture e male për ta heqë. Edhe palin e një moj për të shku të kryqi, e një moj për të shku të krishti, për të kuptu që është vetëm hiri Zotit, që i mjaftonte. Pra nuk është asnjë zgjidhje tjetër, asnjë gjatë tjetër, është vetëm hiri Zotit. Edhe nimoj për të kuptu që ka nevojë për hirin e Zotit. Tani, shumë nga ne kemi nevojë për ta njoftë hirin e Zotit. E duke u fokusu më shumë tek dhimbja, e duke thënë, o, Zot, po pse dhimbja, pse i ka qikeq, pse më lejon me kështu, më në të shikon se i të shku të Zotit. O, Zot, pse, edhe balafaqohesh me atë punë të dua. Si më donë punë, e kam këtë gja, po sepse unë të dua ty, unë kam dhënë jetën teme për ty, edhe kupton qëllimin më mallor se saj gjëmbin mish, se saj dhimbja në mishin ton. Për Perëndin ka më shumë rëndësi zemra jonë se sa mishi jonë. Na jemi këtu në këtë botë të nxit, jemi kalimtarë deri në përjetësin me Jezus Krishtin, edhe, por është shumë rëndësishme se si jetojmë jetën këtu. Dysa njerëz nuk dojnë me eduru këtë gjëmbin, edhe dojnë me hek dorë nga Perëndia, janë gati me shit vetën e vetë, janë gati me dorëzu besimin e ti, janë gati nëse do gjaj një zgjidhje për me hek këtë gjëmbin. Por kjo është dopsia që sjell i ligu, nërsa për apostolin Paul ishte kretë nëryshe, a ju afru ma shumë të këzoti. Edhe Zoti e leje që e me pas gjatë gjithë rrugtimit vetë, gjatë gjithë jetës ti, thotë unë kam jetu me një gjëmbë. Pra nuk e shpjegon fiksi qa ka qene e dhe unë jam vetë gjithë mojë sërë që e lexoj pjesë tam, qa këtë të kënë qene e gjo, në i dhimje koket, apo në i dhimje shpinet, apo në i gjo që njerëzit e kanë bezdi. Diçka do të kënë qenë fizike që palin e ka pengu shumë, por që ka ba me njoftë hirin e Zotit. Edhe shumë nga ne mund të shkojnë në këtë pikë, dhe Zoti e lejon që ne jemi shku në këtë pikë. Mund kujtohet, ne diskutu me pare se me fillu programin punën e Jobit. Jobin, Bibel, ishte një person që e donë të Zotin me gjithë zemër. Par i kaloi vujtjet nga më të nëryshmet, hupjet, gjithë shka tjetër, edhe në fund se braktisi Zotin. Zotin i dha 10 fish më shumë, par e bekoj edhe më shumë se sa a i kishte hup, për shkak se a i nuk e braktisi Zotin. Tani, kjo ishte në dhjetën e vjetër, par dashuria ishte shumë më në distancë. Sot kemi Jezus Krishtin, dashuria shumë më afër. Jezusi na bani të prekshme, thati më përpara, hynin e ti. Pra ne kena mundësin për me njoftë Zotin nga më afër, edhe shpeshherë e marim si të mirë qënë. A, Zotin na dënë, okej, ma, kaq, edhe harrojmë këtë gjë. Për na duhet diçka, na duhet ai gjëmbi, për me na këthy dhe njëherë të gvendi hirit,
tek vendi i faljes, tek vendi i dashurisë. Dhe palit të dukte sikur ju donte me kujtu herë më së nga Zotit këtë gjë. E kuptoj. Në fakt, neve sot folëm shumë gjëre gjatë për vuajtjet, për dhimbjet, por pyetja ime së fundmi është, a mundet që Zoti ta përdori një dhimbje që të kthehet në gëzim? Dhe këtu mund përmend një varg specifik në Bibël, tek Romakët 5:34 thotë, dhe jo vetëm kaq, por mburemi edhe në shtrëngimet, duke ditur që shtrëngimi prodhon këmbgulen, këmbgulja përvojën dhe përvoja shpresën. Mm-hmm. Juve si mendoni? Shkurtimisht Sara? Atëherë siç e thashë më përpara që kur ne kërkojmë Zotit që të arrim në një destinacion caktuar apo në një vend të caktuar, ne duhet të ndjekim një rrugtim për këtë gjë. Edhe pavarësisht që ky rrugtim fillim mund duket i vështirë, që ti mund të kalosh në dhimbje, mund të kesh le të themi nuk mund të ndihesh mirë, por në fund fare kjo gjë do të kthehet në gëzim. Edhe Zoti do ta përdorë këtë gjë që dhe zemra jote do të mbushet me gëzim. Dhe mos gabojesh edhe një varg në Bibël që thot që po e shpjegoj me fjalet e mia që në fund i dhërimi do të kthehet në gëzim, pra lotët do të kthehen në lot gëzimi në mëngjes, se nuk e dim, duket është psalm, po është psalmet, po. Dhe pra Zoti e përdor atë i dhërimin apo le të themi dhimbje që ne kemi, që në fund neve kjo gjë të na kthehet në gëzim. E kuptoj, po Letian? Po, është një varg që më pëlqen shumë, është shumë i bukur. Sigurisht që Zoti do të thonë, pasi neve kalojmë shtrëngime të ndryshme që lejohen nga Perëndia ose dhimbje ose pikëllime, do të thonë, Zoti do që neve të jemi të arrim, të njohim akoma dhe më shumë Perëndin. Kemi marrëdhënie akoma dhe më të ngushtë, që të përsosemi akoma dhe më shumë në urtësi, në dituri, në njohje ndaj Perëndis. Pastaj fryma e Shenjtë është ajo që na mbush plotë për plot dhe që neve na drejton tek Perëndia. Mirë, pastor, ka ardhur momenti që të ndani nga fjala e Perëndis, megjithëse unë dashum sot. Po, kemi dashum për diçka. Po, në fakt me që përmendë dhimbjen, dhimbja ka edhe një efekt mirë tek jeta e njeriu, pra jeta jonë, është sepse na tregon limitet tona. Mendoj për më kthyr pak edhe tek bisedat që patëm me Palin. Pali kishte nevojë për të kuptuar limitet e veta. Dhe kështu është edhe me trupin, po mos kemi dhimbje, s'do kuptojmë se sa larg mund shkojmë, mund dëmtojmë veten tonë shumë kollaj. Imagjinoni pak sikur na kputet një muskul apo tendinat apo diçka tjetër dhe ne mos ndim dhimbje fare. Sa shumë do të degradojnë trupi jonë, pra nuk do mundemi të ecim, do e prishim edhe me shumë. Dhimbja në animon për të kuptu pak ca limite, edhe pra ne egzistojnë ca gjana, pra ne egzistojnë ca gjemba njëtën tonë që na duhet me i kalu. Por, unë kam zgjell një varg nga fjala Zotit, në takë janë dy vargje, dhe si pasoja asaj pse Zotit lejon vujtjet, edhe dhimbjet në jetën tonë. E thash, ma përpara, shumë kullaj mund të nuk e di vllai jem apo motra jeme, nuk e di sepse. Por diçka që di me siguri, që duhet të ndaj me ju është që Zoti është i mirë. Zoti është i dashur. Zoti është i gjithdijshëm, Zoti është i gjithpranishëm. Perëndia është aty ku ti je, është aty me dhimbjen tënde. Ti mund ta kesh prap pyetjen, po pse Zoti lejoj që unë të jem këtu ku jam sot? Unë prap po them që Zoti të dënë. Është një varg Bibël tek letra e parë apostullit John, kapitulli 4, vargu 7 dhe 8 thotë, shumë të dashur, le ta duam njëri tjetrin, sepse dashuria është nga Perëndia dhe kushdo që do ka lindur nga Perëndia dhe e njeh Perëndin. Ai që nuk ka dashuri nuk e ka njohur Perëndin, sepse Perëndia është dashuri. Edhe kam zgjedhur pastaj fat këto vargje për të ndarë që mesazhin që Johni na jep, Perëndia është dashuri. Asnjë gjallë e keqe në jetën tonë nuk vjen nga Zoti. Por vjen si pasojë e mëkateve tona, si pasojë e zgjedhjeve tona. Unë nuk mund të them sot që Perëndia bani luftë me njerëzit. Nuk mund të them sot që Perëndia volli bankën. Nuk mund të them sot që Perëndia më dha këtë smundje. Nuk mund të them që Perëndia dhunoi atë fëmin apo Perëndia dhunoi atë gruan, abuzoi me të. Pra Perëndia piu alkol apo ndau drogën tek cepi i pallatit aty ke lagja ime. Nuk është Zoti që i bën këto gjëra. Është njeriu. Jemi ne. Ne kemi zgjedh për të ndjek rrugën e gabuar. Nëse zgjedhim për të njoft Perëndin,
do të njohim dashurinë e Zotit, do të njohim mirësinë që Zoti sjell në jetën tonë. Prandaj ka shumë rëndësi se në cilë anë jeti sot. Ti më thua, por unë jam i krishterë. Unë e besoj Krishtin. Dhe prap sot kam vujtje. Ne e diskutu me këtu në studion tonë, bashkë me miqë tonë, që gjithë mund kalojmë vujtjet. Por vujtjet që kaloj Krishti, janë të pa imaginushme me vujtjet që ne mund kalojmë sot të në tokë. Dhe prap si prap, nëse fokusohemi në dashurinë e Zotit, një ditë, ball për ball, do të gjejmë Jezusin me të gjitha përgjigjet që ka për ne. Du me nda një histori shumë të shkurtër me ju. Ju e dini që unë i kam shumë qef historit. Ishte një baba që kishte një djalë vetëm, edhe kishte një kalë. Ato ishin fermer, jetonin në një ferm në një shtëpi të vogël. Një ditë kali i iku nga shtëpia, edhe komshia erdhi dhe tha: "Oh, sa fatkeqësi për ty. I vetmi kal që të kishe iku." Por pas një 10 ditësh, ndodh që kali kthehet me 9 kuaj të tjerë. Edhe vjen prapë komshia i thotë: "Wow, çfarë shansit, sa bekim për ty. Ti tani ke 10 kuaj." Edhe ky fshatar i kthen përgjigjen: "Nuk e di," thotë, "se cila është fatkeqësi për mua." Por njëkohësisht edhe nuk e di se a cili është bekim për mu, po thjesht nolli. Pas sa diç, noll që njeri nga ato kuajt, i bin me shkel në djalit vetëm që ky kishte dhe i thyen kamën djalit. Edhe vjen komshia dhe i thot: "Sa fatkeqësi për ty, o komshi. Djali jot i vetëm theu kamën." Dhe ky thot: "Nuk e di se çfarë është fati i keq. Nuk e di se pse ka noll kjo gjë." Por pas sa diç, një band kriminale aty në atë vend vendosi për të marrë gjithë djemët për t'i përfshi në bandën e tyne, dhe shkoj shpinë duke i marrë me zërë gjithë djemët. Po ku shkuen të këj kumshia, të këj fshatari panen që djali ti kishtë e kamen e thyme dhe nuk i hitet dhe në punë, dhe elane nuk e moren. Dhe erdi kumshia i tha: "Sa fati mirë për ty, o kumshi, djali jetë nuk u marrë për më shku mu ba kriminel." Dhe prap këj tha: "Po nuk e di se qa është për mu, që më prete nesëm ja." Dhe kështu mund nëllin edhe me ne, herë jemi mirë, herë jemi keqë. Herë kemi, herë nuk kemi, herë rëzohemi, herë ngrihemi. Shumë përgjigje i ka vetëm Perëndia. Edhe për të marrë këto përgjigje duhet ta njohësh personalisht. Ftesa jame që kam për ty sot është ta thrashësh Zotin në vujtin tënd, në dhimbjen tënde. Të thrashësh emrin e Jezus Krishtit, atë që e kupton dhimbjen tënde, atë që e kupton boshllëkun që ti mund të kesh në zemrën tënde sot. Jezusi të don, Perëndia është i mirë, dhe i ka vetëm bekim për jetën tënde. Por jo në atë mënyrën se si ti mendon që nëse unë i besoj Jezusit, jeta do të jetë fushë me lule. Nuk është kështu. Perëndia shikon zemrën tënde. Edhe ti mund të jetosh, siç e thon më përpara, me një gjëmb në jetën tënde, me një vujtje në jetën tënde, duke e ditë që Krishti është Zoti dhe shpëtimtari i jetës tënde. Pa rëndësi ka gjërat e tjera rreth rrotull të jetë. Perëndia është gjë më e rëndësishme në jetën tënde. Edhe unë lutem që ti ta djesh këtë përgjigje vetëm në Zotin, askun tjetër. Që Zotit bekoft, kurajo, forca dhe shiko drejt për emis. Faleminderit shumë, pastor, për mesazhin që ndave me ne. Faleminderit edhe për inkurajimin që na jep. Ju falenderoj dhe juve që keni qenë të pranishëm për gjithçka ndat me ne. Ju falenderoj. Është kënaqësi. Vetë biri i Zotit hyri në këtë botë si qenie njerëzore dhe ai vetë përjetoi vuajtje. Duke vdekur në kryq, ai imposhti mëkatin, dhe duke dalë nga varri, ai imposhti vdekjen. Ne kemi këtë siguri në vuajtje. Jezu Krishti e ka kapërcyer këtë botë dhe vështirësitë e saj. Dhe një ditë, ai do të heqë tërë dhimbjen dhe vdekjen duke tharë çdo lot në sytë tanë. Jezusi nuk friksohet nga vuajtjet tona. Kujtoni se ai është atje me ne në problemet tona. Ngjarjet dhe përjetimet e pakëndshme që përjetojmë na mësojnë se vuajtjet mund të tregojnë veprat e Zotit dhe mund të thellojnë besimin e atyre që përjetojnë vështirësi nga më të ndryshmet. Dhe ashtu si Pali, le të besojmë në forcën e Zotit. Ai thot: "Prandaj unë do të mburrem edhe më me dëshirë për dobësitë mia, që fuqia e Krishtit të qëndrojë mbi mua. Sepse kur jam i dobët, atëherë jam i fortë." Kemi ardhur në fund të programit të dashur miq. Ju falenderoj që na keni ndjekur. Bashkë do të jemi herën tjetër.